Mirë, tani do të flasim për një bashkëpunim shumë të bukur midis shkollës profesionale Hamdi Bushati në Shkodër dhe dy bizneseve që ndodhen në atë zonë. Këto janë vetëm dy shembuj të bashkëpunimeve të shumta, por është një program i Skills for Jobs, i cili bën të mundur që këto bashkëpunime të rezultojnë me shumë, po themi, përfitim, sidomos për studentët, por edhe për bizneset gjithashtu. Do takojmë zonjën Jasmina Lumane, është drejtoresha e shkollës mesme profesionale Hamdi Bushati në Shkodër, gjithashtu zotin Julian Demeti, themeluesin e kompanisë Albanian Business Partner, dhe me ne do të jetë edhe Alfred Marku, shef kuzhine, administrator gjithashtu i restorantit Rapsodia në Lezhë. Fredi, mirëmëngjes, drejtoresh mirëmëngjes dhe Juli mirëmëngjes gjithashtu. Faleminderit që jeni me ne dhe jeni bashkuar për programin ton. Por unë do doja ta nisja më njëherë me zonjën Jasmina për ta treguar diçka më shumë, sepse aty fillon gjithçka tek shkolla juaj, shkolla profesionale Hamdi Bushati. Na tregoni diçka për profilin e saj dhe cilat janë interesat që mund të gjejnë në nxënësit që studiojnë aty tek ju. Shkolla Hamdi Bushati është një shkollë e cila ofron tre drejtime mjaft atraktive për momentin. Është drejtimi hotelleri turizëm, ekonomik dhe drejtimi konfeksion. Ne kemi prej tre viteve që mbështetemi nga projekti Skills for Job, i financuar nga ambasada zviceriane, dhe falë kësaj mbështetje, ne kemi filluar me procesin e zhvillimit të praktikave profesionale në biznes. Pra, ka prej tre viteve që shkolla jonë zhvillon tashmë praktikat profesionale pranë bizneseve partnere. Kryesisht, ky proces ka patur shumë sukses në drejtimin hotelleri turizëm, si që duket edhe për arsye se bizneset e këti drejtimi janë shumë të bashkëpunuese, por edhe shumë të zhvilluara në rajonin, ku ushtron aktivitetin edhe shkolla jonë. Ne sot kemi mbi 95 biznese partnere dhe deri përpara periudhës së pandemisë mbi 350 nxënës ndiqnin praktikat profesionale afatgjata pranë këtyre bizneseve. Ne ndjekim një model shqiptar, por është një model i praktikave i cili është frymzuar nga modeli zviceran i praktikave profesionale në biznes. Janë disa procese të cilat çojnë përfundim deri në zhvillimin e këtyre praktikave. Të cilat unë kam vizituar shkollën tuaj, jemi takuar, ndoshta se kujtoni në të kaluarën dhe ka lënë mbresa shumë të mira, me të drejtën, edhe suksesi juaj aty ndaj komplimenta. E mbaj mend që keni pas rritje dhe shumë interes nga nxënësit, sepse me të vërtetë është një shkollë shumë e mirë pajisur, shumë e mirë menaxhuar, edhe pastaj edhe kjo komponenti i praktikave, pra kur ata takojnë Shef Fredin e të tjerët që mund të marrin aty. Po na trego pak si e keni përballuar pandeminë, se që herën e fundit gjërat kanë qenë pak vështira. Patjetër që ishte shumë e vështirë. Falë gjitha investimeve që janë bërë në shkollën tonë dhe sidomos falë mbështetjes së projektit Aftësi për Punë dhe gjitha këtyre proceseve që ne po zhvillojmë tashmë, numri i nxënësve në shkollën tonë është trefishuar dhe përfshirja në gjithë këto partneritete patjetër që kanë ndikuar dukshëm pozitivisht tek shkolla jonë edhe në rezultatet e gjurmimit të nxënësve pranë në punësimin e tyre pas përfundimit të shkollës sonë. Për sa i përket periudhës pandemisë, patjetër ishte një situatë e paparashikuar, mjaft e vështirë për të menaxhuar, por me dëshirën e mirë të mësuesve të shkollës, me dëshirën e mirë të bizneseve partnerë të cilët na kanë mbështetur gjatë gjithë kohës dhe të projektit, kemi arritur që gjithsesi të ngjallim atë dëshirën dhe të nxisim punën e nxënësve për praktikat e tyre profesionale. Kryesisht, këto praktika janë stimuluar nëpërmjet videove të dërguara nga mësuesit instruktor të shkollës, por shumë herë edhe nga mentor të bizneseve partnere. Shumë shpesh kemi zhvilluar edhe konkurse online nëpërmjet videove të cilët nxënësit kanë përgatitur në shtëpitë e tyre. Duke përpjekur që mos të shkputemi nga praktikat profesionale, çka është edhe aktiviteti kryesor i shkollës sonë. Mirë, unë do doja që të dëgjoni pak edhe eksperiencën edhe qoftë Julianit edhe të Shef Fredit, sepse është shumë bukur kur shikon të rinjtë të tillë të cilët zgjedhin profesionin e tyre. Ne shpeshherë kemi folur dhe kemi parë që mungojnë profesionistët, mungojnë, sidomos kur flasim pastaj për hotel turizmin që është tjetër pikë ku shërbimi lë shumë për të dëshiruar etj. Por sa mirë kur ka shkolla të tilla të cilët mësojnë dhe bëjnë gati. Është duke ndryshuar, po ndryshon shpejt. Fatmirësisht po. Kështu që do doja ta nisja me Julianin si fillim të na jepte këtë dëshmi dhe sa ju ka ndihmuar pikërisht një shkollë e tillë si ajo Hamdi Bushati në Shkodër pra për të tërhequr të rinjtë pranë biznesit tuaj.
Atëherë, në fakt, Abupoja kompania është ndodhur në Tiranë dhe ne marrëdhënien e kemi me shkollën Gjergj Santo, shkollën profesionale Gjergj Santo që ndodhet në kryeqytet. Ka qenë një eksperiencë, u bëm gati 2 vjet që ne bashkëpunojmë me këtë shkollë, por jo vetëm. Dhe dima që projekti Skills for Jobs u ka dhënë për këtyre shkollave, përmes laboratorëve, mundësimit të teknologjisë dhe shumë aspekteve tjera, pa dyshim që i ka përgatitur ata për të përballur me kërkesa e tregut, me çka ne kërkojmë. Dhe bashkëpunimi midis shkollave dhe bizneseve është partneriteti më i rëndësishëm, siç e kanë të gjithë vendet e tjera zhvilluara. Ne u bëm gati 2 vite që eksperimentojmë këtë proces. Kemi mësuar shumë edhe ne si kompani për gjithë procesin, por jemi të kënaqur që ata të rinj që në fakt janë armia e këtij vendi, të gjithë ne si unë, Fredi apo dhe kolegë të tjerë në biznese të ndryshme, po e shikojmë dhe po investojmë te takmi. Ne kemi punuar edhe gjatë pandemisë me ta, nuk e shkëputëm në atë moment praktikën, falë dhe teknologjisë, duke qenë një kompani që operojmë në sektorin e teknologjisë, pa dyshim që ne kishim edhe më të lehtë, por jo vetëm që e kemi vazhduar gjatë pandemisë, por dhe vazhdojmë gjatë dhe këtij viti, patëm pak para pak javësh takimet e para me nxënësit që sa po filluar në vitin akademik, dhe kjo është i proces që sa po ka filluar. Mendoj që ndihma që është dhënë këtyre fëmijëve, këtyre shkollave nga ky projekt, është një nismë shumë pozitive për vite tashmë dhe duhet mbështetur nga të gjithë. Ndërkohë që Fredi, restorantin tënd shumë kush e njeh dhe është një vend nga më të shkëlqyerit për të ngrënë në gjithë vendin, po gjithë përveç se restorant, po mësojmë që është pak edhe si shkollë, apo jo, për këta të rinjt. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Gjaj. Realisht që kemi filluar duke ndjekë ato emocionet e para, që klasa parë, unë jam pjesë e këtij projekti, që kur filloi vetë projekti me shkollën e mirë, bashkëpunim me shkollën Kolin Gjoka në Lezhë, po dhe me shkollën Gjit Boshati në Shkodër, që me zonë Gjysmine e kemi pas disa herë dhe bashkëpunime, o vizita, o mësimi të hapur, shumë gjana të tjera. Në të vërtet do të thënë, duke ma të parashtysh, kër unë jam të në Shqiprinë e 2006, dhe kër kërkoshe një punëtor, kër kërkoshe një punë madhës, kër kërkoshe një kolegë, ishte vështirë të të gjeshtë. Sot, sinqerisht, kam të lu të ndjej ato emocionet e para. Unë du të përshëndes Kristian Preqin, se ne e quajtëm si prell, David Palokën, që u quajtë mjeshtri i tjerë në Sus, dhe Angela Eleka, që me të vërtet ishte 3 personet e parë që hynë të punë dhe sot janë 3 gumonë e punë. Ishin me të vërtet i frëdhe një studizacion një zhvërnishë shumë i malë, se ato rritën dërtojnë themelin kërësor të një profesioni. Ba Fredi, si funksionon, sa ko shpenzon një student, një nxënës, tek rapsodia në këtë ras, për të kryer praktikën e vetë? Aktualisht, nxënësit konsumojnë 2 ditë në javë, e cilën i variojnë nga klasat dhe nga shkollat. Ato që ndrojnë aktualisht të 4 orë në punë, po me thamë drejtën mund një ohin që njëri shumë i rrët dhe nuk e di. Unë, sa me rrët tjen, po ashtë me shumë kërkesa kam që të vinë të bëjnë praktikën të unë. Por dra? Jo, thjesht po... Po e shiojmë këtë moment. Nuk në duke që ka që rrët të faktën si guzhinjerë dhe për ato gjërat mira që gatuani, por gjithësësi, ja e mësuam dhe këtë. Jo, dhe guzhina është një profesion, si gjithë dhe profesion tjetër, do t'i është shumë i fort dhe i katëror nga mentalitetin e punës. Pra gjithë gjithë duhet tjetë ashtu se ti e jetë drejtimin. Nuk mund të ndryshosh gjyra, forma, shtia, se se ajo du tjetë ashtu dhe s'ka tjetët. S'ka tjetët. Ne e ndë du tjetë shumë, por në të vërtet
e shikoj të brezjeri se ka një dashamirësi jashtëzakonisht madhe. E vetmja gjë që unë për shkakun kërkoj dhe e kam pasur një problem shumë të madh, sepse po e shikoj që njerëzit janë fokusuar shumë te pjesa e IT-s dhe te pjesa e kuzhinës. Ka shumë pak njerëz të fitar e shërbimit, kur unë realisht e shikoj që të është shumë e rëndësishme që fëmia brezjeri të fokusohet në pjesën e shërbimit. Pra, e sidomos në fushën e restoracionit dhe të turizmit, do të keshin staf. Stafi është ndërtuar me shërbimin dhe kuzhinën. Çesh, pra, kamarierët. Juli, edhe eksperiencën tuaj donim të dinim, sepse e mësuam nga Shef Fredi, pra se si funksionon me të rinjtë që vinë atje. Po tek ju si funksionon? Pra sa kohë ju marrin ata nga dhe sa, si e shpërndan ju dhe eksperiencën që keni pastaj tek ata? Shkurtimisht. Duke qenë se ke Shef Fredi, ata duhet gatuajnë dhe duhet t'jenë në kuzhinë bashkë me Shef Fredin, që i ndjek hapasabi. Tek ne, padyshim që është një proces tjetër, duke qenë se ne përdorim platforma teknologjike për komunikimin online, ata padyshim që shfrytëzojnë ditët e praktikës, duke ardhur njëherë në dy javë, duke bërë praktikën këtu, pra duke shpenzuar ato dy ditët e praktikës njëherë në dy javë, dhe gjatë pjesës tjetër, ata marrin gjithmonë detyra, marrin taske të ndryshme, të cilat duhet të zhvillojnë si në orët e praktikës kur nuk janë këtu, pra, por kur i zhvillojnë ato në shkollë, por dhe në shtëpi mbas mësimeve. Juli, që na dëgjojnë dhe biznese të tjera si tuaj, çfarë përfitimi ka biznesi? Në anën tjetër, pra është kjo se ka duhet të ketë diçka që edhe ju merrni mbrapsht apo jo? Patjetër. Po padyshim, dashi kjo është çështje edhe përfitimi, edhe çështje e patriotizmi, janë të gjithë elementet e patriotizmit. Patjetër, po pse do të inkurajoje që ta bënin data, ta merrin dhe biznese të tjera këtë hapra? Eksakt. Unë do të inkurajoja pasi realisht shikojmë që këta fëmijë janë shumë inteligjent, shumë të zgjuar, kanë një dëshirë të madhe për të punuar, për të mësuar sidomos, në pjesë më të madhe të tyre padyshim. Do veçoja talente të veçanta që kemi hasur gjatë këtyre dy viteve, siç përmendi dhe Fredi në rastin e tij. Përfitimi i madh është sepse në këtë kohë po përballemi me një mungesë madhe të profesionistëve. Shumë profesionistë zgjedhin edhe të largohen nga vendi. Padyshim që ne nuk kemi një shtet shumë i madh, kemi shtet shumë i vogël, me një popull që avash edhe vjen të ushtrur. Dhe duhet investojmë tani tek ky brez, pra pikërisht tek të rinj, që ata ta gjejnë veten e tyre që në hapat e para të karrierës tyre. Ky është elementi më i rëndësishëm. E dyta është mënyra se si ne i trajnojmë, që në këtë moshë, edukata që japim, edukata e punës, teknologjitë apo mënyra se si punojmë me ta që në hapat e para, na ndihmojnë shumë që ata të jenë gati mbas graduimit të shkollës dhe të bëhen pjesë e stafit tonë. Ne shpërtojmë atë kohën e të bërë një profesionist, duke investuar që në të hapa. Kjo është nga gjërat që do të referohet diku. Mirë. Do kishim dashur të qëndroni me juve shumë gjatë. Duam t'ju bëjmë komplimenta që të treve, drejtoreshës fillimisht bravo për punën tek Hamdi Bushatin Shkodër, një shembull me të vërtet. Çuna, faleminderit shumë të dyve për kohën sot mëngjes. Është gjithë koha që kishim, se do kishim ndonjë herë pak. Jo, ishin shembull shumë të mirë që sollëm sot dhe faleminderit që na e demonstruat këtë gjë dhe jeni për të marrë shembull. Shpresojmë që edhe të tjerë të bëjnë si ju. Faleminderit shumë të mbar. Edhe ju, që i propagoni punën e mirë. Faleminderit Jasmina Lumane, pra drejtoresh e shkollës mesme profesionale Hamdi Bushatin Shkodër, Julian Demeti nga Albanian Business Partner dhe Alfred Marku, shefi restorantit Rapsodia në Lezhë. Faleminderit shumë.